Përshëndetje i nderuar kryeministër, ju falenderoj me zemër për prezencën tuaj sot këtu. Desha të kujtoj vitin 2016 kur ishte sezoni parë turistik që ne po promovonim në Vlorë dhe unë, kryetar bashkie e zgjedhur Rishtas, zgjodha bashkë me stafin sloganin Vlora, qyteti që projekton të ardhmen. Vërtet ishte një nga ato sloganet që e menduam shumë dhe në momentet të tila, ajo që njëri u mendon është nëse vërtet do të ndodhte ajo që menduam të gjithë së bashku. Dhe sot, në një bilanc pas thuaj se 6 vitesh në krye të bashkisë Vlorës, unë them që vërtet Vlora është në konsolidimin e të ardhmes së saj. Dhe kjo nuk do ndodhte asnjëherë, dhe për këtë jam i bindur, pa një bashkëpunim të shkëlqyer, pa një përkushtim të ndjerë në çdo vepër, të punës së përbashkët dhe mbi të gjitha të asaj që unë kam ndjerë në gjithë këto vite për kushtimin tuaj personal për Vlorën. Dhe mund të them me plot bindje që në qoftë se duhet të filloja sot dhe të flisja për çdo gjë që ka ndodhur në këto thuajse 6 vite që unë jam në krye të bashkisë Vlorës, do më duhet të merja kohën e të gjithë këtyre njerëzve të nderuar që janë në takim të sotshëm. Por unë nuk do të doja të ndalem në çdo njëri nga investimet e pafund që ka ndodhur në këtë qytet, por do të ndaloja në stacionin e fundit të radhës të rrugëtimit të gjatë dhe të stacioneve të pafund që ne bëm së bashku në gjithë këto vite, në zonën historike dhe në sheshin e flamurit. Gjithmonë kam pasur në formimin tim një kujdesje të veçantë për historinë, për vlerat, dhe absolutisht investimi në zonë historike ka qenë investimet më të dashura për mua. Kujtoj që një nga njerëzit me cilit bashkëpunoja në fillim të punës time, më thoshte shpeshherë dhe më kujton tani që ajo që thoshe kryetari ishte që sikur të bëje vetëm zonë historike do ishe i lumtur. Por sot, ato që mund të numërojmë të gjithë së bashku se çka ndodhi në Vlorën tonë janë pa fund. Por, si qërshia mbi tort, unë jam i bindur që qëndron një nga ato projekte që ne do të fillojmë me rrinjë konceptim të ri, me rrinjë të zim të hapsirës sheshit të flamurit. Aty ku historia le gjurëm, aty ku të gjithë bashkohemi dhe të gjithë përfaqësohemi. Dhe koncepti i ri mbi të cilin do të zhvillohet projekti sheshit flamurit duke bashkuar dy epoka, epokën e pavarësisë, që është me lavdishmi epokë e historisë së shqiptarve, ku do ku edhe ndodhen, dhe ajo e luftës nacional shlirimtare, të cilat ridimensionohen me konceptin e ri të sheshit flamurit, ku për ndjeshmërinë e gjithë qytetarëve të Vlorës duhet thosha dhe t'i garantoja që ato katër topat e katër vilajeteve do të jenë aty. Do të jenë aty jo më ashtu të lëna në harres siç kanë qenë thuajse në gjithë këto vite, por me një rikonceptim të hapësirës, me një ridimensionim të një strukture të cilën nuk do doja ta etiketoja, por thjesht do të thoja që jam shumë i kënaqur që s'do të jetë më në të njëjtën formë siç është aty prej më shumë se 30 vitesh. Por me një koncept të ri ku të gjithë qytetarët e Vlorës nga më të vegjli deri tek më të moshuari do të gjejnë veten, aty ku historia do të përzihet së bashku me vlerat dhe me qytetarinë, dhe ku aty ku duam që të tregojmë atyre që në Vlorën që projektojnë të ardhmen, vizitorëve që duam të mbrinë në këtë qytet, pavarësisht çuditëve të pandemisë që po kalojmë së bashku, do të jenë aty për të na treguar gjithve që kush ka dëshirë të bëjë, bën, dhe kush ka vizionin për të ndërtuar vepra, është këtu dhe ka shëmbullin konkret. Vlora, mendoj që është shëmbulli pozitiv i qeverisjes së përgjeshme për të bërë më të mirë. Damian, fjala për ty. Faleminderit Dritan që na mundsoni që të diskutojmë së bashku me kryeministrin për problemet e qeverisjes, për arritjet e qeverisjes, po pse jo, edhe për gjëra që kryeministri dhe ne të gjithë të tjerët duam të dëgjojmë për të bërë më mirë. Ne nuk jemi perfekt. Ne mund mos kemi realizime, por ajo që kemi thënë që ndron vërtet që ne kemi qenë më të mirët dhe mbetemi më të mirët. Dhe mendoj që me gjërat janë bërë në Vlorë dhe këtu nuk duhet ta ekzagjeroj, kur përpara 4 vjetësh në fushat thonim që do ta bëjmë Vlorën
qytetin e parë pas Tiranës më të rëndësishëm dhe qarkun Vlorë, një nga polet e rëndësishme të zhvillimit, dikush mendonte që kishim një slogan utopik fushate. Por sot që flasim jemi dëshmitar që Vlora vërtet po kthehet qyteti më i rëndësishëm, është bërë një brand i vërtet, një tërheqës për të huaj, për shqiptarë dhe shumë njerëz po e shikojnë dhe po e prekin me dorë ndryshimin e përditshëm Vlorë. Këto nuk ndodhin thjesht nga dëshira e mirë. Këto ndodhin edhe nga vullneti dhe nga dedikimi që ka qeveria e Partisë Socialiste, duhet ta theksoj, për këtë qark dhe për këtë qytet. Kushdo tjetër mund të ketë folur dhe vazhdon të flasë për Vlorën historike dhe patriotike, por me vepra asnjë nuk e ka treguar këtë. Vlora vërtet ka histori, por Vlora kishte një deficit të madh mes historisë dhe vlerave që vlonjatët përfaqësonin dhe me realitetin dhe vëmendjen që i kishin kushtuar qeveritë të tjera, që në fakt nuk ishte asgjë. Dhe kjo u bë realitet për te ja saj, se nuk duham të glorifikojmë as figurën e individit, se thonë sa që ne e thokemi këtë se Edi Rama. Ju pëlqen apo s'ju pëlqen e vërteta kjo është? Edi Rama e mori me pasion këtë mision të zhvillimit Vlorës dhe po e bën realitet. A i kemi bërë gjitha, prandaj kërkojmë që të vazhdojmë. Nuk është dhe çështje mandati, se u kthye kjo mandati dytë apo i tretë. Ne duam të vazhdojmë misionin e papërfunduar. Dhe ne në Vlorë këtë po e prekim për ditë. Ky qark po e prek për ditë. 1 miliard dollar të investuara në 7 vjet e ca qeverisje në qarkun e Vlorës janë domethënëse. Dhe janë pikrisht duke kryer atë që tham, transformimin e vërtet të këtij qarku duke kthyer në një pol zhvillimi. Jam e bindur që kryeministri do të thotë shumë gjëra këtu sepse pyetjet janë diverse, pyetjet mund të jenë kritike. Dhe është krejt normale që ne të ballafaqohemi me të vërtetën me njëri tjetrin. Nuk kemi pse i fshihemi. Por e vërteta duhet vënë gishti. Fillon projekti i rrugës nga Peshkpia në Selenicë. Pra, pjesa e fundit e mbetur për te i faktit që disa u munduan ta kthehen dhe në një luftë për çarse krajnore, që gjoja i hoqën fondet nga Selenica dhe ja dhanë radhimës dhe Orikumit. Po, ne kemi dhe për radhimën dhe Orikumin, i kemi dhe për Selenicën. Dhe u gjetën parat edhe për radhim kër Orikum do të zhbllokohet ajo marrëveshje, po njëkohësisht dhe rruga e Peshkpisë Selenicë, që sapo është shpallur në tender, jam i bindur që shumë shpejt do të filloj puna. Dhe unë gjej rastin. Meqense çështja u kthye publike dhe kemi dëgjuar dhe presidentin e Republikës, unë kërkoj publikisht, do t'ja kërkoj kryetarit Bashkisë Selenicës që ta ftojmë dhe presidentin e Republikës dhe të gjithë të tjerët që mos vinë më fshehurazi në Vlorë, të vinë haptazi, të kenë vendin aty të merituar dhe së bashku të inaugurojmë fillimin e punimeve. Kjo do të ishte vlera, kjo do të ishte respekti siç e do Vlonjati. Këtë respekt do ta respektosh jo thjesht me fjalë, momenti që bëhet vepra, të vish atje dhe të gëzosh bashkë me ne. Nëse nuk vjen, atëherë siç thon turpin e pash për vete. Ti vjen vetëm për politikë dhe për të përçar. Ne do ta vazhdojmë atë mision të filluar dhe jam i bindur që ato që ajo zonë e mrekullueshme pas përfundimit të asaj infrastrukture do të kthehet në një tjetër pol zhvillimi i këtij qarku dhe të gjithë do të kemë mundësinë ta shijojnë. Unë uroj një bashkëbisedim të mirë, të hapur, siç kemi mësuar ne në Vlorë me qytetarinë në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe jam i bindur që kryeministri nuk do të vendosë barriera dhe do të japë sqarime dhe përgjigje për shumë çështje që i prekupojnë komunitetin vlonjat të kudo, por mbi të gjitha me mendjen. Nuk jemi të pagabushëm, por mbi të gjitha kemi treguar që jemi të zot të zgjidhim gjërat, kalojmë kriza dhe të zgjidhim gjëra konkrete për njerëz dhe jo të premtojmë qejt dhe mos bëjmë asgjë. Zoti kryeministër, mirë se erdhe në Vlorë dhe fjala është për ju. Mirë, faleminderit shumë. Nuk po zgjatem me hyrje. Besoj që të pranishmit dhe din këtë format, tani më kemi bërë disa bashkëvizetime të hapura në një format të tillë. E vetëm ja gjë që unë doja të thosha për pare se sa të marim pyetjet, është që i lutem sa më hapur, sa më drejt për drejt, pa zbukurime, pa ngurim, për të ballafaquar opinionet dhe për të krijuar kushtet me pyetjet tuaja që të krijojmë një panoramë sa më të qartë edhe të gjërave që
nuk kanë shkuar si duhet, si do shkojnë, po edhe të shqetësimeve apo të pritshmërive tuaja. Kështu që më një herë mund ta marrë fjalën cili do dhe cila do për jush, dhe jemi këtu në dispozicion me ndihmën, besoj, të Damianit dhe Dritanit, do të mund t'i përgjigjemi edhe pyetjeve që mund të jenë shumë konkrete dhe të lidhura me detaje që kanë të bëjnë me zonat caktuara të gjithë këtij pellgut të madh komunitetesh që shtrihet nga bregu deri më tan në malet e zonës. Të lutem, nëse se shof që ke mikrofonin, nëse do të marrësh fjalën me një herë, ose kushdo që do të marrë fjalën, vajza, kushdo. Në radhë parë, ju para disa ditësh keni deklaruar që do të fillojnë punimet në sheshin historik të flamurit. Dua të di, nëse gjatë punimeve që do kryen në këtë shesh historik, do të ruhen vlerat historike kulturore të këtë sheshi apo jo. Ju faleminderit. Faleminderit për pyetjen. E di që ka pas disa debate që besoj janë më shumë fryti i mungesës informimit plot për projektin apo i leximit pasakt të atyre materialeve që janë prezentuar nga projekti, sepse faktikisht rikonceptimi i sheshit flamurit qëllim themelor ka jo ruajtjen, por vlerësimin sa më shumë të atyre elementëve historik të sheshit. Dhe kush janë elementët historik të sheshit? Sigurisht është pjesa e trashëgimisë në ato godina që i takojnë një periudhe historike përpara luftës. Është pjesa që ka të bëjë me atë zonën arkeologjike në shesh. Është pjesa që ka të bëjë me varrin e Ismail Qemalit. Është pjesa që ka të bëjë me monumentin e pavarësisë. Është pjesa që ka të bëjë me varrezat e dëshmorëve që janë në anën tjetër dhe që me këtë formatim ekzistues sheshit janë pak të spostuar, apo themi, nga pjesëmarrja si duhet në atë kompleks. Dhe është edhe ai instalimi atyre katër topave të famshëm të katër vilajeteve. Këto janë elementet. Dhe sigurisht që projekti i ri, jo vetëm që i ruan, por edhe i nxjerr në pah më bukur, duke shtuar dhe të tjerë element që nga tapeti i kuq i gurit apo i mermerit, sepse kjo është çështje e materialeve që do zgjedhin arkitektët, tek ai tempulli aty, po e quaj, që do të shërbej edhe si një streh për aktivitetet të natyra të ndryshme, por edhe si një zonë për të pasur në fundjavë, siç e kanë shumë qendra historike të Evropës, atë tregun e produkteve të zonës që hapet në fundjavë, pastaj largohet. Dhe sigurisht do të pasurohet dhe me një element tjetër që deri më sot ka qenë problemi më i madh i atij sheshi, që është ajo karabinaja e Sulos, të cilën ne kemi futur një procedurë shpronësimi për të prerë kullën
që do të largohet, që do të asgjësohet, dhe për të transformuar të gjitha të pjesën tjetër, që është ajo pjesa trekatshe, në një qendër publike, e cila do të ketë funksionet ndryshme, duke i ofruar hapësira të gjitha moshave, me një bërtham të rrjetit që ne kemi filluar të ngrem, duke filluar nga Tirana, Korça do ta filloj së shpejti, të inovacionit digital, që do t'i shërbej të rinjve për të marë kurse intensive të praktikave digitale, për të mësuar kodimin, për të mësuar rrugët se si mund të përfshihen në tregun global të punës online, gjë që është e ardhmja për të rinjt në aspektin e punësimit, ku krijohet mundësia pa lëvizur nga vendi, pa lëvizur nga qyteti apo nga fshati ku je, mjafton të kesh akses në internet dhe ti vetë punësohesh duke dhënë shërbime për të tretë në një treg që sot që flasim ka 2.4 milion vende të lira pune për të gjithë të rinjtë e globit që duan të përfshihen dhe që zotrojnë sigurisht këto aftësi. Por natyrisht, jo vetëm për këtë, por edhe për të hyrë në biznesin e krijimit aplikacioneve e kështu me radhë. Dhe përveç kësaj, bërthame, aty do të ketë edhe hapësira të tjera për kulturën, për artin, për më të moshuarit, për shërbime publike dhe sigurisht jo më pak e rëndësishme, mënyra si do të konceptohet ajo godinë që do të mbetet, do të krijoj mundësi për të krijuar më shumë hapësira të brendshme dhe lidhje me pikat e tjera nga sheshi për të dalë në anën tjetër e kështu me radhë dhe jo vetëm atë rrugicën e qendrës historike. Kështu që unë jam i bindur që si të gjitha projektet që ne kemi bërë në Vlorë, më kujtohet që kur ne bëm Lungomare në fillim pati shumë debat, kishte shumë polemika, kundërshti, po faktikisht sot Lungomarja është një hapësirë që ka konsensus plot që është gjë e dur, kështu do jetë edhe sheshi i flamurit pas një diskutim. Unë mendoj që mbas realizimit të projekti, edhe kush nuk e di se çfarë është ai shesh që vjen nga jashtë i huaj apo vizitor që nuk e ka iden të historisë atij sheshi, do të kuptoj më një herë që aty është në një hapësirë që ka të bëjë me historinë e qytetit dhe do të ndjehet si pjesë e hapësirës së një sheshi që quhet sheshi i flamurit. Zotë kryeminist, ju faleminderit, ju kuptova shumë mirë. Rofsh. Përshëndetje, zotë kryeministër. Unë jam Romina Gjellaj, studente e Fakultetit të Ekonomisë në Universitetin Ismail Qemali Vlorë. Doja të pyesja, a ka qeveria një strategji që garanton punësimin e studentëve pasi mbarojnë studimet e larta universitare, duke marrë parasysh faktin që dheqarku Vlorës është një ndër qarqet me emigracion të lartë? Tani, një temë shumë e rëndësishme, shumë komplekse, jo e lehtë, por që sidoqoftë disa gjëra thjeshta besoj që duhen thënë dhe mund thuhen pa pasur frikë se gabon. E para që ne kemi kaluar një fazë historike dramatike përsa i përket të ardhmes së rinisë, duke praktikisht thurur komplet sistemin arsimor dhe duke hapur rrugë qore, në duke bulevarde plot dritë, po në fakt rrugë qore për arsimimin masiv të tyre në universitete që ose kanë dhënë me shumicë të madhe diploma që nuk vlenë për tregun e punës, ose kanë dhënë diploma falsofare
pa shkuar fare në shkollë. Dhe ne kemi faktikisht sot trashëgojmë nga ajo periudhë një numër jo të vogël të rinjsh që faktikisht gjenden me diplomë në dorë edhe nuk kanë akses sepse tregu nuk ka kërkesë për aq shumë jurist apo për aq shumë ekonomist. Ndërkohë që të tjera zona të tregut janë me kërkesë më dha, për shembull kërkesa për individ të paisur me aftësi në fushën e teknologjisë së informacionit është e madhe. Mirë po, oferta është e dobët. Por për te kësaj se çka ka ikur, ka ikur. Ne sot kemi një situatë më të mirë në sistemin arsimor, por jo shumë të mirë. Pra edhe këtu, si në çdo fushë tjetër, ne jemi në mes rrugës, jemi në një proces që duhet quar për para, jemi një betej që duhet fituar, që nuk është fituar akoma. Kemi bërë progres, kemi marrë teren, nëse do të krasoni me betejën në një fush beteje, por ende nuk e kemi, si thua, vënë në kontrol gjithë fushën, sepse vazhdon një tendencë shqetësuese e universiteteve për të insistuar në programe që në fund nuk t'i japin akses në treg, dhe nga ana tjetër për të shtuar programe që në fund rrisin numrin e të papunëve. Nga ana tjetër, qeveria ka bërë përpjekjen e saj, ka krijuar një kanal preferencial për gjithë ata që mbarojnë me 19-a. Kemi pasur qysh prej kohës protestës studentëve dhe në kuadrin e pajtit të universitetit sistematikisht thirrje për aplikime dhe marrjen punë të këtyre studentëve. Kuptohet, duhet pas parasysh nevojën për t'ju dhënë atyre një eksperiencë dhe për t'ju dhënë atyre mundësinë që në rast se duan të qëndrojnë më tutje në administratë, ta kenë atë eksperiencë që ju duhet për t'aplikuar për një vend pune përfundimtar. Nga ana tjetër, e gjitha kjo është e lidhur me dy faktorë. Faktorin e parë e thash që është vetë arsimi. Faktori tjetër sigurisht është ekonomia, është krijimi i vendeve të reja të punës dhe i vendeve të punës me paga më të larta. Për të kaluar në një fazë tjetër në aspektin e pagave, duhet të kalojmë në një fazë tjetër në aspektin e strukturës së ekonomisë. Tani, si bëhet kjo? Pa tjetër që kjo bëhet për mes investime, duke rritur mundësit. Dhe unë besoj që vlora me dy investimet që janë shumë afër në fillimit të realizimit, edhe pse kemi pasur një proces të cfilitës me të parin, që është aeroporti, për shkak të pandemisë, për shkak të stërzjatjes së garës që u pezullua, u rihap, u ripezullua, tani shpresoj më në fund të kemi fitusin e garës dhe porti i ri turistik që do të filloj të ndërtohet shpejtis bashku me portin e ri të madhrave dhe pasagjereve që do të spostohet tek triporti ku do të sistemohet dhe porti i peshkimit, do të krijoj një impakt shumë të rëndësishëm ekonomik dhe do të krijoj një perspektivë konkrete për shumë vende pune. Pse? Sepse nuk është ndryshe nga çfarë naivisht e mendojnë disa që thonë ne s'kemi bukë, ti merresh me aeroportet. Në fakt, aeroportet janë fabrika buke, nëse do i përgjigjemi bukë për bukë metaforës. Pra, aeroportet nuk janë stacione autobuzi që zbret njëri hypën tjetri. Aeroportet sjellin konsumator. Sjellin njerëz cilët
duhet të han, duhet të flen, duhet të dalin, duhet të konsumojnë knajsit ndryshme, për mes atrakcionës ndryshme, duhet të shkojnë në hapësira kulturore, duhet të shkojnë në aktivitet artistike, dhe duhet të marrin shërbime shëndetësore, duhet marrin shërbime natyrave të tjera. Kështu që është kjo arsye pse, sikundër thonë të gjitha studimet, 1 euro investuar në një aeroport sjell 24 euro tjera. Pra nëse një aeroport kushton 100 milion euro, shumëzoheni për 24, dhe ato janë të ardhurat që aeroporti sjell në ekonomi si investime. Se po dhe është një zinxhir i tërë vlere që krijohet, sepse pastaj gjithë rritja e fluksit njerëzve, rritja e fluksit shërbimeve, rritja e fluksit të konsumit, rrit patjetër dhe zinxhirin e vlerës prodhimit, që produktet që e zonës rriten, valorizohen e kështu me radhë. Po kështu dhe porti turistik. Porti turistik është ndryshe, por përsëri çon në një drejtim, sepse parafituroni, nëse ne kemi në Vlorë një port me 300-400 varka, janë 300-400 ekuipazhe të cilat që ndrojnë këtu gjatë gjithë periudhës dhe jashtë sezonit. Dhe 300-400 ekuipazhe që edhe ato konsumojnë, paguajnë, pa llogaritur faktin që gjatë sezoneve portet turistike sjellin konsumatorë që shpenzojnë shumë. Janë konsumatorë të një tjetër niveli. Dhe të gjithë këto struktura, hotelet që do të shtohen si rezultat i aeroportit, shërbimet që do të shtohen, infrastruktura, logjistika që do të shtohen, çfarë do kërkojnë? Do kërkojnë punonjës. Do kërkojnë punonjës. Dhe sigurisht që kjo do të sjelli edhe rritjen e pagës, sepse cilësia e shërbimeve domosdoshmërisht duhet të jetë më e lartë. Kështu që unë mendoj që perspektiva është aty. Por sigurisht ka gjithmonë një gjë që unë e them dhe do ta them, nuk e di kjo a hum vota, mbase nuk sjell asnjë votë, mbase më hum vota, por kjo është vërteta. Që ne jetojmë në një fazë historike ku trendi i largimit të njerëzve nga vendi është negativ, në sensin që më shumë ikin se vinë. Ama, kjo nuk është një fenomen shqiptar, kjo është një fenomen i të gjitha vendeve që kanë dalë nga periudhë gjatë izolimi, diktature, komunizmi, pamundësish, një. E dyta, shqiptarët, vetëm në një periudhë historike të jetës tyre, nuk kanë dalë. Kur i mbylli Enver Hoxha në kafaz, edhe i bëri si gardelina që duhet të këndoni vetëm këngët e partisë. Po të shikojmë në të kaluar, shqiptarët kanë qënë një popull që ka lëvizur gjithmonë. Dhe unë kur nuk mund t'i them një vajze, një djali, që sot është 20 vjeç, 22, 23, 25, dhe që thot unë dua t'a provoj veten tani, sepse nuk pres dot as një mandat tjetër, as 2, as 3, as 7 mandate tjera të kujdo qoftë, për të më bërë këtu gjëja që unë kam dëshirë, po e dua sot dhe do marrë atje, do ikë atje. Mu i them, jo, ti do rish këtu. Nuk jemi më, jetojmë një kohë tjetër. Por, ajo që është skandaloze këtu, është propaganda që bëtë me këtu.
është helmi që hidhet me këtë. Se sigurisht nëse unë e shoh në aspektin e ikjes një të riu që nuk e gjen veten këtu, është njësoj sikur më hiqën një qeliz nga gjaku im në kuptimin e dhimbjes që më krijon. Por ama, nga ana tjetër, e para, shqiptarët ka filluar lëvizin që në 90-ën dhe shifrat që jepen këtu që erdhi Partia Socialiste, erdhi Rama dhe këtu hikën 500.000 janë çmendurira, nuk vërtetohen në asnjë fakt. Ka më shumë shqiptar që ikin se sa shqiptar që vinë. Po mos harojmë që ka jo pak shqiptar që janë kthyer në gjithë këto periudha dhe nëse shkon sot në fshat, në zonat ku bëhet bujqësi, në zonat ku bujqësia ka filluar të marri një ritëm tjetër, është eksperienca e atyre që janë kthyer nga migracioni që i ka dhënë një shtytje të rëndësishme. Vajtja jashtë është eksperiencë, vajtja jashtë është shkëmbim kulturash dhe nuk është fundi i botës. Nuk është fundi i botës. Trendi historik do të kthehet dhe se kur kthehet trendi historik, këtë nuk e vendos dot asun dhe askush tjetër si individ. Këtë e vendos zhvillimi dhe konteksti më i gjerë. Se ne po shohim, se ne na numërojnë dhe thonë ikën kaq e ikën aq se shqiptarët për shkak se nuk janë pjesë e tregut të lirë të punës jashtë, shkojnë kërkojnë azil. Edhe dalin atje azilan. Po ata që lëvizin nga Kroacia, po ata që lëvizin nga Slovenia, po ata që lëvizin nga Rumania, nga Bulgaria, nga Ungaria, nga Polonia, dhe që nuk i regjistron njëri gjëkundi si azilan, se si janë azilan, dhe janë një treg të përbashkë, sa janë ata? Miliona e miliona e miliona e miliona. Në parë në vitin 2000, në mos gabojmë 19, tani me tërmetin e me pandemin na u bën vitet qorap, po në vitin 2019 mos gabon, ka pasur 100.000 kroat të regjistruar në zyrat e punës në Gjermani që kërkonin punë. 100.000. Kështu që çështja është më komplekse, unë them që ne nuk kemi shkop magjik, ne nuk mund ta bëjmë dot Shqipërinë të atill që të rinë shqiptar ta gjejnë sot këtu, ato që kërkojnë dhe që shpesh e gjejnë, shpesh nuk e gjejnë, sepse shkollaja sa tje në Gjermani, apo qoftë edhe në Italinë e Veriut, apo qoftë edhe gjithë, por drejtimi është i duri dhe askush mos e harroj që Gjermania nuk është ndërtuar për 7 vjetë, Italia nuk është ndërtuar për 7 vjetë, Anglia nuk është ndërtuar për 7 vjetë, dhe nuk janë ndërtuar as për 30 vjetë, për janë ndërtuar për shumë e shumë vite dhe dekada dhe shekuj disa. Dhe plus kësaj, nuk është e parëndësishme mendoj që të kjetë mirë parasysh që emrat që unë përbënda janë fuqit më dha ekonomike të botës. Se fletë dikush nga Italia, paron që është në jeton në fuqin e 5 ekonomike të botës dhe aty dhe ka plot probleme plot edhe ka italianë, ishin me italianët që janë këtu në Vlorë, e thoshin erdhëm këtu se këtu është më mirë etj etj se njeriu është i prirur që kam atë që s'dua, dua atë që s'kam. Por ama duhet t'i kemi parasysh këto. Ne jemi në mes të kontinentit më të pasur të botës, më të pasur i kemi nga një orë larg. Kontrasti është shumë i madh dhe i pashmangshëm dhe kjo krijon sigurisht tek të rinjtë ndjesinë e padurimit edhe sigurisht edhe të pakënaqësisë më të madhe se sa tek tjerë. Por nëse gjykojmë këtu dhe nëse shohim këtu, ka vetëm dy gjëra për të thënë. E para, a jemi sot në të gjithë sektorët në një pozicion më të mirë në raport me të ardhmen se sa ku ishim para 7 vjetësh? U mendoj që kjo nuk ka diskutim. Nëse e shohim nga ana tjetër, a jemi sot aty ku duam të jemi? Unë jam i parë i them jo. Në asnjë sektor, edhe në Vlorë, edhe Vlora sot që është një nga
gjërat, një nga pikat më evidente, një nga pasqyrat më evidente të ndryshimit, nuk është vlora që unë dua dhe që unë mendoj se ne do të kemi. S'është, sepse një pjesë e vlorës është spektakolare, por ka një pjesë tjetër e vlorës që është çamet, siç ka qenë. Dhe siç ka qenë, po i bie të jetë më keq se tani kanë kaluar disa vite të tjera. Kështu që unë e di këtë. S'mund të them që këtu është e gjithë vlora, siç është Lugëmarrja, siç është bulevardi, siç është qendra historike, siç janë ato lagjet kushdyrë, ka plot gjëra. Patjetër që nuk e, por ama rruga është e duhura, betejë është e duhura, puna e bërë tani është e duhura dhe thjesht rruga do të vazhdojë, betejë do të vazhdojë, puna do të vazhdojë. Nderuar kryeministër, unë jam operator Sherif Durmishaj, operator në sektorin e veshkimit. Do të falenderoja për reformat që keni bërë në sektorin tonë. Shpeshherë gjendemi me ndryshime atë që ka nevojë, domthonjë një njeri që punon. Dhe ajo që është bërë më shumë është ndryshimi ligjor, që ju keni ndërmarrë këto 7 vjet. Dhe do t'i reshtoja në dy pika. Nafta ishte një sukses i dyfisht. E para u implementua dhe e dyta nuk falimentoi, siç është bërë më përpara. E dyta, formalizimi i sektorit peshkimit. Çdo operator që ka një licencë peshkimi, nuk e ka më vetëm një licencë peshkimi, e ka një kredit të dhënë falas, sepse falë studimeve që janë bërë, është zauruar dhe limitet e dhënje të licencave, janë formalizuar gjithçka. Por si që janë bërë këto, do të duhesh edhe të tjera gjëra që janë në proces. Unë do të kërkoja të pyesja në lidhje me atë çfarë neve operojmë. Triporti dhe merkato e peshkimit. Merkato është investime sipër, vazhdimësia dhe si do të jetë kjo vepër ujore. Të falenderoj shumë, edhe është njësoj në çdo fush, e njëjta gjë. Tek peshkimi, po të kthesh kokën mbrapa, para 7 vjetësh dhe sot, nuk ka krasim dhe unë po jap vetëm një shifër. Një, nuk po zgjatem. Për para 7 vjetësh, Shqipëria eksportonte 18 milion euro. Fiksa. 18 milion euro produkte peshkimin. Sot, Shqipëria eksporton 105 milion euro. Potenciali është për të shkuar 200-300 milion. Jemi në mes të rrugës. Jemi bërë një pjesë të mirë të rrugës, por kemi pjesën tjetër të rrugës për të bërë, për të çuar peshkimin aty ku duhet jetë. Po të marrësh sot peshkatarët e Vlorës, dhe po të shikosh situatën e tyre, është i betej në mes, që nuk mund lihet. Pse? Vërtet janë këto që u thanë këtu, është vërtet, dhe këto kanë sjell këtë rritje të eksporteve, këto kanë sjell këtë gjendje, këtë status të ri të peshkatarëve, por po të shkosh te porti i peshkimit sot, je në mesjet, nuk je në Europë, nuk je në shekullin 21, je në mesjet, është gjendje mesjetare, është infrastrukturës së portit peshkimi. Dhe merkato nuk është thjesht çështja se ju e dini më mirë se unë kam mësuar nga puna që më ka kërkuar ta mësoj, nuk është çështja të depozitosh apo të shezësh, është gjithë sistemi, pastaj i bursës aty të peshkut e kështu me radhë. Dhe kjo pjesë tash duhet ndërtuar. Më vjen shumë mirë që me portin e peshkimit jemi në gjendje sot, themi jo do ta bëjmë se e kemi një plan, por projekti është gati, kemi kaluar vendimin
e fundit për të materializuar nga një pamje procedurale kalimin e portit të ekzistues në mënyrë që të vazhdojë procesi me investimin për portin turistik dhe njëkohësisht filloi paralelisht në të njëjtën kohë ndërtimi edhe i portit të Mallrave dhe të Peshkimit, që do jenë të ndara apo do jenë në një pellg aty. Dhe po të shikosh projektin që do të ndërtohet, se është e qartë tani që projekti do ndërtohet, do të thonë është çështje muajsh dhe do jetë kantier. Po të shikosh projektin është një botë tjetër, është siç është botë tjetër lungomarja me atë që ishte. Dhe aty do kemi një port Peshkimi dhe një mercato dhe një situatë komplet tjetër me madje edhe me restorante peshku, me tregun aty të direkt që mund të vinë njerëzit direkt atje, si që ka gjithë bota. Unë kam qënë në një rast për të parë si funksionon, dhe ajo është si kur shkon një panajirë, është spektakl për të parë, është bukuri e madhe, jo si kur shkon në një pellë ka dy mesjet. Kështu që është tipike kjo situatë në të gjitha fushat, edhe tek Peshkimi. Ama e sigurt është që siç bëm ato që tham për këtë fazë, do bëjmë këto që po them për fazë. Dhe në Vlorë më vjen shumë mirë, se Peshkimi s'është vetëm Vlorë, është në vendet e tjera, më vjen shumë mirë që kemi mundësinë ta themi që projektet janë tani në fazën finale dhe kalojnë në kantiere. Nuk janë, dihet financimi, dihet vendi, dihet procesi, nuk janë vetëm në letër. Jam besim plot në vazhdimin e këtyre investimeve. Do të shtoja diçka, e kam shqetësim të gjithë kolegëve të punës, është diçka sos, do i themi, dhe sikur nesër të bëjë një zhvillim minimal. Ata mjetet e mëdha industriale kanë probleme hyrjen dhe daljen në triport. Mbushja dhe edhe diçka që do të duhej një zgjidhje e shpejtë për vetë faktin sepse shumë nga operatorët peshkatarë që nuk mund të dalin me këto mjete në det, edhe të hynë, po njëkohësisht shumica përdorin portin e Durrësit ose edhe portin e Vlorës. Nuk e di a keni parë projektin, po aty bëhet një ndryshim dhe një zgjerim e gjitha, kështu bëhet fjalë tani vështirësi për të përdalë. Nuk diskutohet kjo. Faleminderit. Okej, tjetër. Po, t'i japim një fjalën dikujt. Shtypeni mikrofonin edhe më i shkapti më i shpejti që mos. Përshëndetje, i nderuar kryeministri Rama. Quhem Gjevdet Nuraj dhe kam këtë pyetje për ju. Pavarësisht se Zoti Damjan bëri shpjegimin e rrugës Selenicës, por unë, duke qenë se ndërtimin e kësaj rruge e keni premtuar ju, dhe unë dua ta dëgjoj nga ju, Zoti Kryeministri. Si është e vërteta? Dhe pse presidenti Meta deklaron që qeveria ka hequr dorë nga ky projekt? Tani ta filloj nga bishti i rrugës që është presidenti. Për fat keq, Iliri nuk është president. Është shpërdorusi në vazhdimësi i institucionit dhe i rolit të presidentit. E shpërdoron atë institucion dhe atë rol në funksion të ndërmarrjes politike që formalisht, por jo realisht, e drejton e shoqja. Pra, presidenti, po e quajmë se e ka këtë titull, thot çfarë do qoftë që ati i duket se prodhon vota për ndërmarrjen e tij partijake.
Dhe ajo që tha Damiani është tipike për të shpjeguar se si Ilir Meta shpërdoron rolin e një institucioni që është institucioni i unitetit kombëtar. Kështu është, kështu quhet, kështu e ka kushtetuta, simboli, institucioni rojtari i unitetit kombëtar nëpërmjet kushtetutës. Dhe president që të përdori një rrugë, një projekt rruge, për të përqarë, jo për të bashkuar, duke keq informuar, ky vend nuk ka pasur. E kam thënë më parë dhe përsërisë, Ilir Meta ka arritur të pa arritshmen. E ka bërë bujar nishanin dhe duke si Jeffersoni. Do me po të krasosh, po të nisesh me standartin Ilir Metës, bujar nishanin duket si Jeffersoni. Se është ai që është, niveli në New York, si që do thoshin peshkatarët, por krasim me Ilir Metën, është Jeffersoni. Shumë herë më korrekt, më normal. E vërteta është shumë e thjeshtë. Ne kemi marrë për sipër të bëjmë dy gjëra që ju e dini, se jemi bindur që ju e dini, se që dini edhe ata që janë pak më në moshë këtu, janë premtuar jo për para 30 vjetësh, po janë premtuar për para 50-60 vjetësh. Rruga e Lumit Vlorës, ju e dini që është premtuar den pa den, sa herë bëheshin këto festat e brigadave, batalioneve këtu, vinte Ysni Kapua, edhe i kërkonin rrugën dhe thoshte do bëjmë rrugën. Këto i kam nga dëshmitarët e kohës, unë nuk kam marrë pjesë në këto të batalioneve. Edhe tjetra rruga lidhse e Laboris me Bregun për të nxjerë Kurveleshin nga vetërrëfimi. Këto të dyja ne po i bëjmë realitet. Nuk janë më premtime, nuk janë më projekte, janë zbatime. Dhe rruga e Lumit Vlorës u nda për arsye fondesh se kushton jo pak në 4 lote dhe loti i 4 ishte loti i peshkëpijë Selenicës që ishte vendosur të financoj nga fondi Saudit. Ajo që ndodhi ishte që kostoja e ati projekti doli shumë e lartë dhe ndërkohë ne donim që ndërkohë që të rishikonin projektin sepse duhet kishte një kosto më të arsyeshme dhe një zgjidhje më të arsyeshme nga i pamja inxhinierike, ne vendosëm ta spostojmë atë fond për mos e lënë pa përdorur, ta spostojmë në projektin e radhimës që është projekti paralel me rrugën, se janë dy projekte nga tuneli deri në Orikum. Njëri është projekti i rrugës, tjetri është projekti i vazhdimit lungomares, por në formën e një ndërhyrje që sistemon të gjithë bregun me zona, se aty s'ka më mundësi të bësh lungomare që të shtrosh gjitha të shëritore, por ka mundësi të kryosh zona caktuara në shërbim të turistëve, në shërbim të pushuesve e kështu me radhë. Dhe në këtë moment Zoti President na del përpara, na thotë jo, ju s'mund ta bëni këtë gjë. Po pse s'mund ta bëni këtë gjë? Ne nuk po ndryshojmë asnjë term të kredis. Ne thjesht atë fond që ata kanë miratuar, po e spostojmë nga këtu. Atyre nuk ju intereson se ne po e përdorim fondin për të bërë sheshin e flamurit apo për të bërë sheshin
tjetër. Ata kanë dhënë fondin për infrastrukturë. Dhe krijoi gjithë atë bolori që është një gjë si të gjitha gjërat që bën Iliri tragjikomike. Tragjike për institucionin dhe komike për personazhin që shpërdoron atë institucion me praninë e tij. Kjo është e vërteta. Dhe në ndërkohë ne ribëm komplet projektin, e sollëm në një kosto më të arsyeshme, rreth 10 milion dollar, mos gabo. Dhe ne Fondi Shqiptar i Zhvillimit, që është autoriteti që ka bërë të gjithë rrugën e lumit, ka shpallur garën. Kështu që rruga Peshkpi Serenic do bëhet. Tani unë e di, kam marrë informacion që Leskua i Vlorës, i famshmi, ka filluar tani të merret me urën. Ura, ku është ura, ju morën urën, s'ka urë, sepse vazhdojnë mendojnë që ky popull në tërsi, po këta po flasin për Vlorën, këtu ka budallëj që me që urën e mori Edi Rama, do shkojnë të votojnë për Leskon që t'ja u sjelli urën. Unë nuk besoj që të ketë Vlonjat dhe Lab dhe çdo kusht tjetër këtu që të haj këtë kokër ulliri nga pjata e mezes së Leskos që piraki edhe del edhe flet për qartë rrugëve. Nuk e besoj unë, mbase ka. Me siguri do gjenden dhe disa të tillë, por e sigurt është që ne do bëjmë rrugën, të dyja rrugët. Si shta Damjani, këtë me fondin Saudit e kemi zgjidhur, kemi ngrën turpin e presidentit me buk, kur i thonë, dhe jemi ridrejtuar Sauditve për të ndryshuar një klauzol aty, dhe plot fuqishmërinë tani që pristim nga shkëlqësia e ti, e jep vetë qeveria dhe vazhdon puna. Të dyja këto u zgjidhen. Vlorën nuk e ndalon dot askush. Le të bëjnë çfarë duan. Sa më shumë bëjnë të tilla, unë mendoj, aq më shumë do të marrin edhe atë reston, kur i thonë, nga zona këtu, sepse kjo zonë ka qenë zona më e diskriminuar, e them me përgjësi këtë, kam par shifrat e 30 vjetëve. Dhe kjo zonë, deri në vitin 2013, kur në ka dhënë besimin ne, ka qenë zona më e diskriminuar, që nga viti 1991, që kur ra regjimi, se s'po ju për para, në këtë zonë është bërë volumi më i vogël i investimeve, qoftë nga të ashtuquajturit të djathë, se janë komplet të ashtuquajtur, dhe unë nuk e kuptoj, do më thonë, se që janë, se nuk e kuptoj se si familje që ka në arsye, origin, tradit të djathë këtu në Vlorë, të quajnë të djathë këta. Këtë unë se kuptoj. Po, kjo është temë tjetër, por dhe kur ka qeverisur e majta, ka qenë një të gjë. Më tregoni ju mua, më thoni, hajde më qoni në një zonë këtu, dhe më thoni qa ka ndodhë tu, përveç investimeve që ka bërë bashkia, gjatë gjithë periudave, me ato mundësi që ka pasur, me ato fonde që ka pasur, hajde më tregoni ju mua, më thoni, këtë gjë këtu, e ka bërë qeveria e Tiranës, për Vlorë. Në tregoni, në gjithë zonën, nuk po ju them rruga e lumit Vlorës, që është premtuar nga të tërë, dhe nuk është bërë kur. Nuk po ju them lidhja me Labërin Lartë, nuk po ju them aeroporti, nuk po ju them porti turistik, po ju them fare këto, më tregoni një gjë që kam bërë këtu. Dhe po të shikoni shifrat e investimeve, nga Tirana zyrtare, në Vlorë, nga viti 1991, në vitin 2013, ju do vini duart në kokë. Krahasuar me këtë doni ju, me kamzën, me shifra. E dini që është investuar më shumë në kamzë se në Vlorë, s'ka mund asgjë me kamzën, edhe ne kemi investuar, dhe vazhdojmë investojnë. Po Vlorë është Vlorë. Askush nuk e ka parë Vlorën si Vlorë.
Dhe fatkesia është që Leskot, partia e Leskove, vlorën nga parë si vëndin ku e ka të humbur edhe s'ka dhënë. Ndërsa partia socialiste në të shkuarën vlorën nga parë si vëndin që e ka në gjep dhe nuk ka dhënë. Ky është fakti me shifra. Damjani bënde një kalkulim për gjithë investimet që janë bërë në qarkun e Vlorës në këto 7 vite. Dhe shifra ishte rreth 1 miliard. Flas për gjitha. 1 miliard euro. Dhe diskutonim që mos bie kjo në vesh të tjera. Jo, më nuk bie në vesh tjera, se po të marrësh, po ta marrësh këtë 1 miliard dhe ta fusësh në 30 vjet, ne këtu në Vlorë vetëm kemi shlyer një borxh. Dhe jo një borxh të Partisë Socialiste, por një borxh të Tiranës, të atyre në qendër që vinin dhe vinë këtu për të nderuar, për të ndëjtur, për të bërë një minutë heshtje dhe varri Ismail Qemalit. Vinin dhe vinë këtu për të dhënë medalje për të vdekurit në luftën e Vlorës. Vinin dhe vinë këtu për ato saltanetit dhe ato qokat edhe i bien gjoksit, po Vlorës i vun vetëm bryllin, në fyt. Në fyt. Dhe prandaj unë them, nëse ka një vend ku vota nuk duhet jetë përkatësi partijake, po duhet jetë përkatësi historike dhe vota duhet jetë vlonjate, është ky vëndu. Pse? Se vlonjatët duhet kënë Vlorën mbi çdo gjë tjetër. Duhet diskutojmë fare as parti, as qeveria. Kush bën për Vlorën, bën për Vlorën. Kush bën për Vlorën, mirë pafsh, në shletë jetë shparti zezë. Mendoj unë. Pse pyetja më provokoi, sepse këtu u bë luftë për vota nga presidenti për projektet e Vlorës. Po çfarë do presi Vlora akoma? Nuk i mjaftoi Ilir Metës dhe Leskove që Vlora priti çerek shekulli mbas rënies së regjimit që të fillonin investimet nga Tirana. Çerek shekulli. Këtu edhe një 100 vjetor pavarësie që u bë. Edhe i u dhan Bashkisë Vlorës Calek. Edhe çfarë mbeti nga 100 vjetor pavarësie? Më thoni pak. 100 vjetori i pavarësisë shtetit shqiptar që i ka themelet tu. Mu këtu i ka. Le të thonë çat duan. Këtu i ka. S'po diskutoj data tjera, po këtu i ka. Atëherë çfarë bën? Edhe vish tash ti president që vetëm para ca kohësh tunde Vlorën duke dhënë medalje për të vdekurit këtu. Për heronjtë e luftës. Vjen njëri që është president me kohë të caktuar. Shikën e vjen, këtu ka qenë president Bujar Rishani. Dorita, që është president Bujar Rishani. Vjen një që është edhe më keq se Bujar Rishani dhe i jep medalje Selam Musajit. A e kuptoni ju se ku ka heronjë pazari këtu? Do më heroi popullit merë medalje punë, merë medalje si qarë, si qarë është, heroi punë socialiste, qarë, është qarë. Mi është të rimafë, si, nderi kombit është më pak se heroi kombit, është më pak se heroi popullit, se a i tjetëri ka dhënë jetën. Nderi kombit është një njeri që është gjallë edhe për punën që ka bërë, merë, po a jetën nuk e ka dhënë. Ta një njeri që është punonjës atje në prezidencë, i jep medalje, dhe mirë dakord, ja dha medaljet, vajtëm dhe ne. U bëm dhe ne pjesë asaj. Hajde, s'ka problem. Dolën aty, nipa e mbesa e sërni, pa morë medalje, shëtë them. Po, pastaj, qa bëm? Vjen dhe inderon heronjt e Vlorës, duke blokuar projektet. Vjen dhe inderon heronjt e Vlorës, inderon Selam Musaj, që ishte përbashkusi madhi të gjitha forcave, duke përqar Vlorën me Selenicën. Logarite, do më duke futur në shërë Orikumin me Selenicën. Do më thënë komplet lojtari kategorisë 3. Orikumi
kundër Selenicës. Dhe në mërzit dhe gëzimin se ka orikumin fiksim, orikumin kundër Selenicës. Vjen prezidenti, sigur është i Selenicës dhe lufton me orikumin. Ja, kjo është situata. U zgjata pak, po më ngacmove i dashur Lëvdet, përgjigja është që rruga do bëhet, edhe pastaj të tjerat i dini vetë, shikojnë vetë, si ta keni vendosën. Përshëndetje, zotë kryeministër, pensionist nga Dukati, Fajkallushi, do të bëj dy pyetje. Çfarë projekti ka për mandatin që po vjen, qeveria juaj për zonën e Orikumit? E para. Dhe e dyta, të ndofta, nuk është vendi, po unë të bëj një pyetje. Çfarë projekti ka prapë qeveria për këtë katërvjeçar po vjen për linjë elektrike, radhim, trajas, Dukat, Llogora? Sepse... Faleminderit. Besoj që për këtë dytën do ndihmoj Damiani, sepse Damiani si ministër e ka vënë atë projekt në proces. Në dijen time ka pas një problem me palën italiane që financon projekt, megjithatë Damiani mund t'japi një shpjegim më të detajuar. Për pjesën tjetër, përsëri është e njëjta gjë që i thash miku ton peshkatarët, që nëse shohim sot lungomaren dhe vazhdojmë rrugën, shkojmë tek tuneli, kalojmë dhe dalim në Rikum, kuptojmë që kjo pjesë është si mandatet deri këtu, ajo pjesë është pse duhet mandati tjetër. Është atje, është e dukshme. Do me thonë, do të vazhdojmë, apo së të vazhdojmë. Ne po ecim nërko me pjesën e rrugës për të shkuar deri në Orikum, pastaj kemi rrugën Orikum Llogara, që është tjetër kantier. Tuneli Llogaras gara mbyllet këto ditë dhe do të filloj puna edhe atje shumë shpejt, sa po të lidhet kontrata me fitusin, gara është ndërkombëtare, ka shumë kompani që janë interesuar, dhe faktikisht gjitha këto tani më thoni ju mua, shumë thjesht, se më thonë, po më çet do ti këtë mandatin e tretë. Për çat duhet mandati i tretë, se demokracia e tjera e tjera. Në fakt, nuk është çështja e mandatit i tretë, çështja është e betejave që janë në mes. Çështja është e punës që është në mes. Dhe mos e harrojmë dhe një tjetër, që ky mandat që po mbyllet, ka qenë mandat komplet atipik, se gjysmën e këti mandati, ne na erdi dhe na e hëngri tërmeti, e na spostoj një pjesë të madhe të vëmëndjes të energjive, po dhe të financave, plus flama tjetër, pandemia, dhe këshu shumë pun u nga dalësuan. Unë kam një besim të jashtëzakonshëm tek fakti që Vlora është e krijuar për të qenë një nga motorët më të fuqishëm të perspektivës së këtij vendi. Vlora ka potencialin që të transformohet në një fuqi që jo vetëm për vete, jo vetëm për vlonjatët, po për gjithë ekonominë e vendit të ketë një influencë të madhe. Po si, duke i dhënë në dispozicion të gjithë këto mekanizma. Dhe po shikoja dje, shifrat e biznesit vetëm tek pjesat e lungomarës. Për ata që thonë, a mëse qarë zbukurime, fasada. Jo, fare. Dhe është e habitshme të shofësh diferencët. Sa ishte prona atje, dhe jo vetëm atje, po edhe më gjërë, sa blije një apartament në Vlorë para 7 vjetësh? Sa blije të sot?
dhe atje edhe t'japësh legët dhe hajde t'a blesh se s'ta japin. S'ta japin. Historitë të huajve që kanë filluar të blejnë në Vlorë. Unë pata një vizit vjet, apo tani se në u bëm lëmsh, apo par vjetë se, ishte vjeti ishte Covidi, ka kaluar koha me shpejtësisë këtere, nga një doktor i famshëm amerikan, dhe kemi është një bisedë që bëjmë dhe qeshim, dhe keni dëshmitar atë, si e ka, Fatmirin, po, Fatmirin Anxharin, keni dëshmitar Fatmirin Anxharin që mund të verifikoni. Një ka doktorët më të famshëm amerikan, që erdi këtu për vizit, për pushime, sepse punon në të njëri spital me një doktor shqiptar. Edhe kështë e fore i Shqipria, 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 edhe erdi. Dhe unë dhe takoja për një kafe, me që më tha miku shqiptar, më tha dhe një mik tjetër shqiptar që ishte pacientit ti që aman pjeri kafe për nderim respekt. Dhe kështë më lën takimin në orën 5. A i tha, do i në Vlorë, tha, për një drek me gruan, edhe do vi. Kur më merë nga Vlorë, tha, unë nuk vi do të tha, se do blej shpi këtu. Në si do blej shpi? Êshtë historie vërtet, keni fatë mirë anxharit të shpitarë. Unë tha, nuk këthem nga këtë qytet pa bler shtëpi. I tha shore, e në metro ti të shqipë, pa hajde edhe shumë se këtu i, jo, unë dha, erda, do blej shpin dha, se unë mund t'i gjitha, po aty këtu ku duhet blej shpin, unë dha, e para dha, edhe për 3 muaj do jetë më shtrejnët, e dyta dha se dia e gjej shpin që duha, ja kam vënë syrë një shpi e këtu, që ndroj në Vlorë a i 3, 4, 5 dit, bleu shpin të Fatmiri, Fatmirin e kemi takuar ne dhe i thosha të regoja se këta se besoni, kërë të shonë rekë ka ardhë një doktor amerikan, Fatmirin të regon dhe histori, i thosha o qketi, hik, mendoj, fol me vajzët, jore, nuk flasu në të blej shpinë. E mobiloj në Vlorë, komplet, dhe pastaj, i me takuar ne, mas trajkës 4 dishtë, pëta unë barova punë dhe kam shpinë Vlorë dhe, dhe u këthyë. Dhe, sot që flasim, janë disa të tjerë, mjek, po mjek nga do të spitale më të famshën Amerikës, që duan të vinë blej shpinë Vlorë, prej ti. Tani ma thoni, ndodhë të kjo ngjarje për para 7 vjetë, vetëm kaqë. Për para 7 vjetë, imaginoni ju një doktor Amerikan të ati nivelli të vinte në Vlorë për drek. Pse të vinte në Vlorë për drek? Ku do shkonte? Të një lokal që vinim në këtu në Vlorë, që futëshim në për gropat, ato parkimet të lungomarja, futëshim brënda se jashtë nuk rije, se ishte për me makina, me gropë, për qëllë. Zdo vinte për drek, zvinte për drek e një Vlorë, farë, zero. Vlora ishte një qytet ku kalohej për të shkuar tutje, po që të vije këtu, edhe pastaj të vinte për drek dhe të blende shpi këtu, ku ta blende shpin? Ku? Te pusetat, atje. Kje të humë të gruan, atje. Në puset. Kështu që këto janë fakte. Plus gjiroja në kohë pandemie. Ka një gjë që unë s'po e gjej do të gjuën me këta, që e kanë atë muzikën terror në çdo verandë atje, që ti ulesh për pi kafe këtu, dhe janë tre burime terrori. Është muzika e këti këtu, është muzika e ti aty që është tjetër komplet, njëri e ka spanjolle, tjetëri e ka angleze, është dhe një tjetër këtu, ritëm tjetër që s'kuptohet pa tekst fare dhe ti që pëndesh. Vetëm kjo është problem. Inshallah, kjo ndërprerja muzikës që u bë për shkak të Covidit, ju të regoj që muzika nuk të sjellë më shumë klientë. Inshallah. Në fakt po, vazhdoj atë që e la përgjysëm kryeministri, për të të updatuar, zotë kryeministri, Fatmirin thotë, mi kanë blerë disa Amerikan apartamentet. Jo kanë dëshirë, për i kanë blerë. Unë isha në fazën, kur folën e pra një muaj, dy muaj, isha në fazën e dëshirës. Dhe madje s'ka më apartamente për qitur. Kjo është për tënde dinamike. E bia doktorit, thoshte, më shqmëndur babaj me mëman që kam vajtë në Shqipëri, kam blerë shpi. Kur erdi e bia këtu, u qëmën dhe e bia, mori dhe ajo shpi.
Ja, keni Fatmirin, keni aty. Po, po, natyrisht, është bërë, ai pallat është bërë si pallati amerikanë, si ai pallati që kishim ne, kemi kishim pallat afër të lagjë, pallati kinezëve, te mysymshyri, ai pallati Fatmir, pallati amerikanë, të shikoni. Për sa i përket asaj që është vërtet një nga, po kam një dhimbje këtu në Vlorë, edhe si ish ministri i energjetikës, po për shkaqe që zvarëshin nga ne është çështja e energjisë së zonës Radhim Morikum. Në fakt, ju e dini shumë mirë që ne filluam një projekt madhor për gjithë jugun. Më përpara, po të ngrihe kokat në kaninë tutje, nuk kanë qenë ato shtyllat e tensionit lartë. Ne, në vitin 2013-14, filluam projektin e Unazës Energjisë Jugut, 35 milion euro. Pra, Babic, Himar, Sarand, lidhja jugut të Shqipëris me Unaza Jugut, deri në Zemblak në Devol. Pra, u bë një Unazë energjetike. Së dyti, Norikum bëm në stacioneri. Unë kam qenë vetë dhe e kemi inauguruar për koja që isha në detyrë në atë kohë. Fatkesisht, ne bëm dhe proces në tenderimit, 9 milion euro për energjin 20 kV pra gjithë Radhim Morikum, si dhe pjesën e Himarës dhe aty janë 9 milion euro të tjera, e cila tashmë ka filluar të implementohet sepse ajo që e pak më parë. Për shkak të një arbitrazhi në Itali, këto fonde u bllokuan. Janë zhbllokuar për para një viti dhe informacioni fundit që unë kam, se e ndjek me padurimat projekt, jo vetëm që janë zhbllokuar, por kam përfunduar dhe procedurat e përmbylljes së kontratës, pritet vetëm miratimi në Itali, dhe unë jam besim plot, shpresoj gjithë ditën, sepse nuk është një gjë që varet nga ne, që të filloj implementimi i projektit 20 kV, edhe ndërtimi në stacionit të ri në qytetin e Orikumit. Dhe kjo do të kompletoj të vetmen pjesë të mbetur, pa investime moderne në energji në Vlorë. Pjesa tjetër përgjithsisht është kompletuar dhe unë jam dëshmitar vet të se si ka qenë para 5-6 vjetësh energjia dhe si është sot. A ka probleme sepse e di që edhe kohët e fundit ka pas probleme nga stuit, nga këto, po lexoja një artikull dje për në Amerikë. Në Amerikë lajmëronin, artikulli është shumë interesant, Washington Postit instruktonte njerëzit se si të përdornin gjeneratorët për shkak të stuhisë dëborës, pra se si të përdorin gjeneratorë, sepse parashikoheshin në Texas dhe në disa vende të tjera, ndërprerje masive të energjisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur ka stuhi të tilla, normal që ka probleme. E le, imagjino në rrjetin përgjithsisht të amortizuar të Shqipërisë, në zona rurale, ku ndërprerjet e energjisë vijnë për shkaqe të modit dhe defekte kaçundura. Po një gjë duhet ju garantoj që ai projekt është vënë në vijë, qeveria shqiptare zgjodhi bregdetin, pra gjithë bregdetin e qarkut Vlorës, pjesën më të madhe, për t'u elektrifikuar me linjen me furnizim modern të energjisë që është 20 kV. Që do unë them, ky është investim në energji. Së bashku me atë që tha kryeministri, do duhet ta bëjnë çik. Imagjinoni, a ka në një qytet mesde, unë nuk e di mbase jugu i Francës, që të ketë shëtitore të pandërprer 18 apo gati 20 kilometra. Nuk e di unë për vete mbase Kod Dazuri, pra pjesa e jugut Francës mund të ketë. Po që vend tjetër 20 kilometra shëtitore, pra që do të filloj nga Vlora, që unë besoj do shtrihet deri në pyllën e Sodës, dhe të përfundoj në Orikum, kjo do tjetë një mrekullim vete. Për gjitha ata që janë, që duan shëtitjen, për gjitha ata që duan bicikletën, që duan të bëjnë vrapë, unë jam vetë qere eksportisë, se përpikjem dalë që do mëgjes dhe shihoj shumë lëngomare, sarë jam Vlorë, kjo do tjetë një mrekulli dhe do tjetë një markë trektimi për turizmin e Vlorës e jashtëzakonshme. Jam shumë i bindur për këtë. E them për te pjesës se kalimtar jemi në politikë, po jo gjë do mbetet dhe ka për të vërtetuar shumë shpreh që Vlora për shkak të kësaj shëtitore të pandërprerë do atraktoj njerëz nga të gjithë vendet e botës. Jam shumë i sigurt për këtë. Kur unë thosha në fillim që këtu çmimet do të kërcejnë dhe vlonjatët në këtë zonë do kenë një rritje të krejt të pa pritur të pasurisë tyre, më thoshin, na, futja kotë. Ky është fakt. Tani po ju them një gjë, po ju them sot. Nuk do të duhen 40 vjetë, nuk do të duhen 20 vjetë, do të duhen vetëm të largohet kjo flama, pandemia, të hapet turizmi kompletë, të duhen mbas largimit dhe hapjes disa vite, dhe unë për ju them që Kumja, që shikoni aty, që është një zonë
që as nuk mund të shkoj mendja njeriut se mund të jetë një zonë ku të nxjerrësh lek. Kumja, me infrastrukturën që bëhet sot dhe me përmirësimin e thjeshtë të kushteve të shtëpive aty, do jetë një nga vendet ku në sezonin e verës shtëpit do jenë plot me turistë. Siç ndodhte dhe ndodh tani, po siç ndodhte në Korfus. Kur filloi Korfuzi, nuk i u bë aeroporti, filloi infrastruktura, filloi ajo, nuk i shkonte mendja njeriu që ndodhi. Vlorë do të ketë po atë rrugë. Dhe gjithë pjesa poshtë, gjithë poshtë domethënë qytetit, në sidomos në për këto lagjet që janë si Kumja, lagja Kumja është informale. Një informalitet total aty, por janë shtëpia. Shtëpia me oborre, me pjergulla, me intimitet dhe me infrastrukturën që po bëjmë, do të jenë të ardhurë për njerëz. Pa llogaritur, pastaj hotelet, ne po shohim vazhdimsi projekte hoteleve që po vinë për të ndërtuar këtu. Në flas për zonën deri në Llogara, nuk po diskutoj pastaj çfarë bëhet matan. Flas për zonën deri në Llogara, është një është qartësisht një perspektivë konkrete, nuk është më muhabete. Dhe fillimi i aeroportit do të jetë garancia më e madhe për rritjen e investimeve, sepse dhe investitorët jo shqiptar, po thuaj, thon ka aeroport, po do ta bëjmë aeroportin. E mirë, kur të fillojë aeroporti, ne do rikthehemi, sepse duan ta shohin që filloi, që po bëhet, nuk është një muhabet që do ta bëjmë. Dhe të jeni të bindur që këto që po them do jenë fakte konkrete shumë më shpejt se sa ç'duket sot. Prandaj gjëja që është shumë e rëndësishme është që këtu s'duhet të ketë asnjë lëkundje, asnjë lëvizje. Paknajsi kam unë më shumë nga gjithë, po të më vini mua ju, të mbaj fjalim, për Bashkinë e Vlorës, ju do habiteni, Lesko do ju duket socialist. Leskua do ju duket socialist. Nëse unë do mbaj fjalim, qa paknajsi që kam unë për Bashkinë e Vlorës? Por, unë do ju dukem demokrat, nëse unë baj fjalim që paraqitësisht kam unë për qeverinë e Partisë Socialiste. Ama, të gjitha këto paraqitësi, legjitime në një pjesë tyre, jo legjitime në një pjesë, jo se si janë të drejta, nuk është i legjitime të jesh i pakënaqur Vlora s'ka ujë 24 orë. Është legjitime. Është shumë legjitime, thua çap diskuton ti. Ne s'kemi ujë. 24 orë akoma, na vjen ujë dyrën dytë, thot njëri, tjetri thot është legjitime. Por ama është i pakënaqësi që duhet adresuar me logjik. E para, Vlora nuk ka pasur kurrë ujë 24 orë në historinë e vet. Ju e dini shumë mirë. Unë kam qenë i vogël që vinim në skel për pushime dhe mbaj mend që e kishim me ditë. Një ditë shkoja unë, një ditë shkonde një nga djemët e Dajës, ditën tjetër djali tjetër, që rinin te çezma e lagjes, ishte nga 50 metra nga dera, me kabashin atje, prit që të mbushësh ujin për drek, se s'kishte ujë. Okay. Ama, sot, kantieret janë në punë, për të rritur furnizimi me ujë, dhe ka përmirësime në zonat caktuara, si pas bloqeve ku është investuar dhe ku për investohet, dhe bloku i fundit i financimit është siguruar, 30 milion euro nga fondi i Bankës Gjermane për zhvillim, dhe faktikisht çështja e ujit ekziston sot, por ama është vënë rrugën e zgjidhjes. Nuk flasim për plane si ato tramvaji që do bënte lulin Tiranë, po flasim për planin e veprimit. Dhe brenda një periudhe disa vjeçare, 2 vjet, 3 vjet, Vlora do ta ketë këtë gjë. Pra, në përfundim të mandatit tretë, Vlora do ketë 24 orë ujë. Është fakt. Po ta marrim nga sot për sot, hajde të ndajmë pak paknajsinë. Por kur shohim se
Kjo pakënaqësi është në raport me çfarë? Është në raport me faktin që s'ka asgjë në horizont, apo është në raport me faktin që kjo po adresohet? Atëherë këtu ndryshon vendimmarrja. Se ujë këtu s'ka pas kur. Ama sot perspektiva është konkrete dhe nuk është mbas 30 vjetësh, është mbas 3 4 vjetësh. Dikush nga Heraldi, o Heraldi, se pas këtë Milton Friedmanin në fond, ti je për privatizime totale, ti je për të dhënë me koncesion komplet Shqiprinë. Gradualisht, hapasam. Ju uroj shëndet, zoti kryeministër, ju vlerësojmë shumë për të gjitha punimet dhe ndryshimet rinjësore që keni bërë në Shqipëri në përgjithësi dhe kryesisht në qytetin ton të lindjes në Vlorës. Dhe ju uroj, do më dhe shumë suksese në vazhdimin e gjithë tyre projekteve dhe sipërmarrjeve që keni marrë për sipër, për mandatin e tretë qeverisës. Me gjithë e prek këtë pak, temë në lidhje me projektin e portit turistik të Vlorës dhe për portin e peshkatarve, deshja një skarim pak në lidhje me portin tregtar të Madhrave. Kur mendoni se do të filloj projekti dhe kur mendoni se do të jetë funksional këtë projekt, pasi është nga resurse dhe motorë, do më thënë, më të rëndësishëm të qytetit të Vlorës, por nuk po ecën në të njëjtën ritëm me zhvillimet e tjera të Vlorës. Ju falenderit. Mbase nuk isha unë i qartë, është të njëjta gjë, pra tek triporti do jenë të dy, edhe porti i peshkatarve dhe porti i Madhrave dhe i tragetave. Dhe do t'jenë me kompartimente, projekti është gati dhe unë mendoj, besoj, uroj, po tani nuk dua, mësova nga raporti që mirë është t'i lë vetes pak tolerancë në afate, sepse ndodhë diçka e papritur edhe pastaj vlonjatë të ti dhe në fytë, por besoj që në 2 muaj, në 3 muaj maksimumi, do t'jetë kantjerë. Pra, porti i Madhrave do t'jetë aty, pjesë e kantjerit. Dhe do jetë një ndryshim shumë i madh, sepse ti jemi realist. Porti i ekzistues është një shaka. Është një shaka e hidhur në raport me kohën që jetojmë. Në raport me ambicien që kemi për Vlorë, një bankina atje me ç'të të them. Por iku. Si që është një shaka e hidhur porti Durrësit, ekzistusi. Një port në mes qytetit, një port me ndotje të madhe, një port me kushte shumë për dëshiruar, që do t'ja lërë vendin një porti turistik atje dhe porti i ri do të ndërtohet më tan. Po, operacioni i Durrësit do të zgjas pak më shumë për të hyrë në proces, kantieri, operacioni Vlorës është thjesht çështje e pak kohe. 2 muaj, 3 për t'i dhënë vetes hapësirë ose normalisht brenda 2 muajsh do të jemi në kantier. Normalisht. Me procedurat siç janë zhvilluar. Shtypeni atë mikrofonin. Po, përshëndetje, zoti kryeministër. Përshëndetje. Jam Alda Birç, përfaqësuese nga shoqëria civile. Me qenë se organizatat e shoqërisë civile vinë nga tereni, pyetjet e tyre të fort kanë lidhjen me komunitetin, me të përditshmen, me hallet e tij. Pyetja ime është kjo. A ka pasur një aktueshëm konsultim me qytetarë për projektet e zbatuara në Vlorë? Faleminderit. Për këtë duhet pyesni Dritan Lerin. Ju falenderoj për pyetjen. Duhet ju them që në të gjitha herët, projektet që janë investuar në qytet, janë bërë pjesë e konsultimeve publike me qytetarët, me grupet e interesit, me të gjitha ata që prekin ndryshimin dhe në shumicën e herëve duhet të transmetojnë opinionin e tyre për të ndryshim. Dhe nuk mbaron vetëm me kaq, se jo gjithmonë mundemi të takojmë të gjitha ata që janë të interesuar. Jo gjithmonë të gjithë dëgjojnë atë, por në sa herë që ne flasim, edhe në këtë rast kur un jam duke folur, shumë komentojnë.
Dhe në Bashkinë e Vlorës ka një strukturë të përcaktuar njerëzish, të cilët në të gjitha herët mbledhin çdo opinion që vjen në faqen e Facebook-ut, qoftë kryetarit të bashkisë, qoftë të Bashkisë Vlorës, dhe transmetohet tek të gjithë ata që janë duke punuar me projektet. Ajo që pati një jehon pak më të madhe nga gjitha projektet e diskutuara deri më sot, ka qenë projekti Sheshit Flamurit. Dhe unë në një takim që pata nderin të kem me personalitete të nderuara të qytetit, ku një nga më të spikaturit ishte piktori Nestorio Nuzi, cilin e falenderoj, piktori i madh Skënder Kamberi, cili duhet të uroj shërim të shpejt, sepse është një gjendje shumë të vështirë, dhe personalitetet të tjerë të qytetit, cilë ju shpjegova projektin, pavarësisht se kishin pasur konsulte të tjera të mëparshme. Dhe ajo që duhet ju garantoj të gjithve që është që në të gjitha herët, sa herë që ne kemi fillesat një projekti, mund të them që projekti Sheshit Flamurit është diskutuar më shumë se 2 vite më parë. Dhe kryetari i bashkisë bashkë me të gjithë stafin ka qenë promovues i idesë dhe ka transmetuar në të gjitha mjetet e informimit publik idenë e konceptimit të sheshit. Dhe kjo nuk bëhet pa qëllim. Kjo bëhet për të ngjallur interesin e të gjithë të interesuarve për të bërë pjesë. Dhe në të gjitha herët që ne kemi mundur, pandemia sigurisht nuk na i krijoi mundësin që do donim të diskutonim këto projekte, sidomos pjesën e sheshit të flamurit. Megjithatë, dua t'ju garantoj për një gjë që çdo gjë që u tha, çdo gjë që u dëgjua, çdo gjë që u tregua nga historian, nga arkitekt, u transmetua te studio, por dua t'ju them edhe tjetrën që çdo gjë tjetër që ka pas më përpara për sa i përket projektit të sheshit të flamurit, nga më të shumti të diskutuar në qytet, ju është dërguar studios së arkitektëve, të cilët e kanë marrë në konsiderat. Dhe tani më, ajo që unë ju premtova në atë takim të gjithë personaliteteve të qytetit, të cilët ishin të shumtë, arkitekti, studioa, ishte në Vlorë, javën që shkoj, dhe ne kemi shkuar në çdo pjesë të sheshit të flamurit, kemi diskutuar me detaje ato pjesën e ndjeshmërisë historike të qytetarëve, dhe mund t'ju them që arkitekti Belk kishte mësuar dhe në Shqip të thoshte 4 vilajetet për topat në sheshin e flamurit. Dhe ajo që dua t'ju falenderoj, juve personalisht dhe të gjithë përfaqësuesit e shoqërisë civile, është që jeni kaq shumë të ndjeshëm dhe kaq shumë pozitiv në transmetimin e çdo gjëje që ndodh dhe transformohet në qytet, dhe sigurisht ngelet vend për të përmirësuar komunikimin ton të drejtë për drejtë, pavarësisht se kushtet e pandemisë nuk na lejojnë, po ja që sot kemi gjetur me stafin e kryeministit dhe kryeministin e falenderoj një mënyrë komunikimi nëpërmjet dritareve që tani më duket sigurt do të jenë dritaret e përhershme të komunikimit, me shpresën e mirë që vaksinimi dhe çdo gjë tjetër që ne ndërmarrim do ta përmirësoj sadopak jetën e të gjithëve. Kështu që ju kam një borxh të vogël dhe ju kërkoj, dua të ndjes kërkues në këtë gjë, në qoftë se diçka ka munguar. Ngelem besim plot që të gjithë së bashku kemi forcën dhe dëshirën e mirë për të qenë pranë njëri tjetrit në mënyrë që Vlorën tonë ta bëjmë më të mirën, ashtu siç ne vlonjatë duam dhe gjithë shqiptarët e presin. Dhe mendoj që në çdo herë komunikimi me qytetarët është çelësi i suksesit të çdo projekti publik. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve. Unë jam Admir Sinani, operator turistik, përkatësisht në fushën e hotelerisë Yat Hotel. Doja t'ju falenderoj për atë çfarë i keni bërë të ndryshoj Vlorës vëmendjen dhe përkushtimin, qoftë nga ana juaj dhe e kryetarit, për këto vitet që kanë kaluar. Por kisha edhe një pyetje për të bërë. A keni ndonjë plan konkret për sa i përket rimëkëmbjes së fushës tonë, për çfarë dëmi ka shkaktuar pandemia në sektorin e turizmit? Dhe isha me një operator turistik, edhe jashtë kamerave, kuptohet, më konfirmoj atë që unë din fakt, që sezoni i kaluar nuk ishte me humje.
Po si e sheh edhe ma konfirmon këtë gjë, po ti nuk duhet ta thuash se në kamera nuk thuan këto gjëra. Në kamera normalisht duhet përdorur koha për t'u ankuar për qeverinë, kuptohet. Por unë besoj që sektori i turizmit është një sektor që është realisht ardhmja dhe ka realisht potencial të jashtëzakonshëm. Dhe investimet në turizëm do të kthehen ndoshta më shumë se në çdo sektor tjetër për nga pikpamja e shumë fishimit të tyre në formën e të ardhurave për investitorët, kuptohet, kërkon kohë, kërkon durim, kërkon shkathësim të strukturave për të shërbyer me cilësi, por është e sigurt që kështu do ndodhi, se s'ka asnjë mundësi tjetër. Dhe ajo që ne duhet bëjmë me siguri është që të bashkëpunojmë më shumë për të rritur kapacitetet e shërbimit, për të rritur aftësinë e atyre që shërbejnë. Për sa i përket ndihmës direkte, unë besoj që ne kemi ndihmuar sektorin në mënyrë të drejtpërdrejtë, duke ja bërë TVSH-n 6%. Më kujtohet kur vinin dhe ankoheshin operatorët turistik, thoshin aman, bëheni TVSH-n 8% dhe ne nuk do na keni më në derë, ne nuk do kërkojmë asgjë, dita, data, data. Edhe ne thamë, po mirë, po ja bëjmë 6. Po ja bëjmë 6. Edhe u gëzuan të tërë që u bë 6 dhe këta në qeveri thoshin tani duhet mbyllur Ministria Turizmit se nuk ka nevojë më, i thashë jo, tani Ministria Turizmit duhet fuqizuar se ankesat do shtohen, sepse oreksi vjen duke ngrënë. Në kohë që pandemia ishte realisht e frikshme për sektorin, por lëvizja që ne bëm duke mos e mbyllur kufirin me Kosovën dhe fakti që shqiptarët këtu në Shqipëri nuk mundën të ikin jashtë, bëri që hotelet jenë plotë. Apo jo? Ashtë. Dhe një kuptohet, dhe unë nuk besoj se kur keni marrë ato lekët, ju janë dukur më pak se po ja japin shqiptarët, se ju nuk është se i ullët shpimet. Dhe ky sezon ka qenë një provë. Një provë do me thënë se e faktit që sa shumë para shpenzohen nga shqiptarët e Shqipërisë për turizëm dhe përgjithsisht shkojnë jashtë. Tjetra që e ka ndihmuar shumë sektorin, që është indirekte, ka qënë që shumë nga shqiptarët që janë mësuar për ndryshe të ikin jo në Budva, jo në Greqi, jo në Itali, jo në Spanjë, jo në Turqi, njohën Shqiprinë. Kjo është konkrete. Njohën Shqiprinë. Një pjesë e madhe e tyre dinin Tiranë, Durrës, jam maksimumi deri në Vlorë, ndonjëherë, dhe këtu mbaronte puna e tyre. Korçë për ndonjë weekend në dimër, e kam thënë disa herë dhe po. Blendi Fevziu që një atë, si quhet, ndenjësen e dreqit në për glob, që kus ka vajt, që e ka atë hobi që të shkoj në për vëndet ndryshme dhe të ngulli flamurët si turist global, nuk e njifte Shqiprin. Nuk e njifte. Dhe Shqipria i Blendi Fevziu mban të mund ishte jo e para 7 videve tona. Dhe pastaj,
kur vajti erdi këtu, shkoj atje, më thot mua një ditë dhore, thot, po ti e ke parë ose çfarë ka ndodhur nëpër qytet, jo mos kam parë gjëun tash. Ku ti shofun? Dhe ai bëri një shërbim të madh. Bëri një shërbim të madh për turizmin dhe për qytetet, duke bër duke i nxjerr që ti shohin tjerë, se ku ti shohësh? Ku ti shohësh? Gjithë ato ndryshime që kanë ndodhur nuk i shen televizor, nuk i shen lajme, shumë rallë, shumë pak. Se në lajme merren me tjera tema. Merren me temën çfarë tha shpëtimi Drizi për shkak. Po mund të jetë lajm çfarë thotë shpëtimi Drizi? Ka vend që mund të ketë lajm në televizion çfarë tha shpëtim Drizi? Po jap një shembull se ka shumë si shpëtimi. Domthonë shpëtimi Drizi tha. Psh, dhe ndërkohë e po pastaj. Domthonë ky është një lajm. A do të jetë shpëtimi Drizi i gatshëm të bëj marrëveshjen me Lulzimi Drizin? Çfarë lajmi është ky? E të tjera, plus lajmet e vazhdueshme, titrat, ra një shtyllë këtu, u përplas dikush atje. Keni parë lajmin ju që u përplas makina, pacienti është jashtë rrezikut për jetën? Çfarë lajmi është ky? Se e kuptoj, u përplas makina dhe larg qoft humën jetën 7 veta, është lajm. Po keni parë lajm pacienti është jashtë rrezikut për jetën? Dhe ndërkohë më thon mua bën propagandë në Facebook. Çfarë propagande? Është Facebooku im i Dritanit, i Damianit dhe i tjerëve, sigurisht secili nga këndi vet, është burim i një informacioni që ti nuk e gjen, hiqi pjesët politike. Informacion. Këtu sot në Vlorë, më thoni ju mua, dini gjë ju nga televizionet çfarë ndodh me ujin, çfarë investime bëhen për ujin në Vlorë, për kanalizimet e tjera të tjera? Nga do ditë më vesh? Nuk i bën. Apo informacion që sa mushkonja u turrën te kanali filan, keni gjithë ditën. Dhe për të kthyer tek ajo që thash, unë kam takuar dikë, ju e njihni të gjithë, por unë nuk e përmendem, si kam marrë leje, në përmet, në verën e shkuar, gjatë kohës së pandemisë. Dhe jam habitur, kur më tha, unë jam e marritur, tha, po sa e bukur është Shqipëria, s'kisha qënë kur, tha, këte i tha, dhe të them të drejtën, tha, po e mendoj, gjatë gjithë të ditëve, shqyu që ra kjo pandemia, që po shotha gjëra që unë se kam ditë që ekzistojnë në Shqipëri. Po sa e bukur ishte bërë te Pelena. Kështu që në këtë drejtim, duhet shikoni anën pozitive që sa po të hapet. Dhe fakti që janë bërë të bukura, disa zona, ka sjell efektin keqbërës tek pandemia, sepse Korça për shkakun ka pasur një fluks të jashtëzakonshëm, të vazhdueshëm. Dhe nuk është teori, është fakt që në Korçë nuk gjendet vend. Në qoftë se ti e kërkon vendin sot mirë. Merr gjej një vend në Korçë për nesër. Nuk e gjendet. Duhet ta bësh me ditë përpara ose dhe kjo gjë, në momentin që hapet, do të jetë bum i madh. Është natyrale. Tani, nga gjithë to që të thash unë, ti nuk more në një gjë më shumë se ç'kishe, dhe tani, nga ana, po unë nuk kam dalë bëj fushat për një arsye shumë thjesht. Ne faktikisht kemi zgjedhje, pa tjetër, do respektojmë, po ne nuk kemi gjëra për të premtuar, ne kemi gjëra për të bërë. Sepse janë gjëra që janë nisur dhe duhet të vazhdojnë. Nuk kemi ne gjëra për të premtuar në sensin e hajtë t'ju premtojmë këtë, t'ju premtojmë atë. Dhe po një gjë është e sigurt. Dhe kush do tramvaj, nuk duhet na votojnë. Ne tramvaj në Vlorë nuk do ndërtojmë. Kjo është e sigurt. Po ju than këtu ndonjë nga deputetët që do bëjmë tramvaj, mos e presoni. Ju gjenin.
Po e tha Leskua, besojeni. Edhe, jepini votë. Tramvaj s'do keni, po është sigur që ata mund t'a thonë. Ne nuk e themi. Ne do bëjmë gjërat që themi dhe do themi vetëm gjërat që do bëjmë, që po bëjmë, në fakt. Se s'ka asgjë që po nis nga hiçi. Për shembull, për ta mbyllë. Ne duam që në vitin e ardhshëm të ndryshojmë skemën e progresivitetit taksës. Dhe duam që shqiptarët deri në që fitojnë, që marrin deri në 400.000 lekë, mos kanë as taksë. Sot është për ata që kanë 300.000 lekë. Po e diskutojmë, sepse po i bëjmë kalkulimet, se ne nuk mund bëjmë premtime të cilat pastaj thoshë, aha, pse se bërë, se ne jemi qeveri. Ne do jemi qeveri, ne nuk është se ne do jemi qeveri, që t'jemi të qarë. Kështu që ne do t'jemi shumë të kujdesshëm që ajo që themi është gjëja që realisht do bëjmë. Thamë do dyfishojmë ndihmën ekonomike për periudhën e përballimit të Covidit dhe dyfishuam ndihmën ekonomike për periudhën e përballimit të Covidit. Se thamë do bëjmë zero taksën biznesit dhe e bëm zero, sepse njerëzit thoshin këtë e keni për fushat, për ne nuk mund ta kemi për fushat. Se fushata mbaron, ne jemi prapë aty dhe pastaj ballafaqohemi me një fakt shumë të shëmtuar që pas kemi fol kot. Është zero taksa e biznesit vogël. Dhe të gjithë operatorët që janë brenda industrisë turizmit, agjencira e tjera që janë nën 140.000 dollar xhiron vit e kanë zero. Tani këtu dhe tjetra ne duam të rrisim më tutje atë tavanin ku fillon numërohet 23% që duke u nisë kanë 300.000 që. Do më thonë se nuk është 23% e pagës. Që t'jemi të qartë. Ska 23%, është 23% e logarisë që fillon nga 300. Se deri te 300 s'ka taks. Ne duam ta çojmë deri në 2 milion këtu. Po bëjmë kalkulimin, do prezantojmë planin e veprimit, ne nuk do prezantojmë një program elektoral, planin e veprimit, dhe tek plani i veprimit do prezantojmë vizionin 2030 dhe planin e veprimit 2021-2025, dhe nëse do të na dalin llogarit për vitin e ardhshëm, do ta themi vitin e ardhshëm. Nëse s'do na dalin, do të jetë, po e sigurta është që do të jetë me patjetër në 1 janar të 2023-shit. Po kalkulojmë, a mund ta bëjmë që në 2022-shin dhe nëse kalkulimi do të dali i besueshëm të bëjmë. Përshëndetje zoti kryeministër. Përshëndetje. Jam Adela Lacaj, profesioniste e re financiere. Doja t'ju pyesja se kur do të fillojnë investimet për të përmirësuar lagjet e reja të Vlorës. Faleminderit. Më fal, lagjet e brendshme të Vlorës. Faleminderit. Tani, çfarë do bëjmë ne me pamjen e investimeve në infrastrukturën Vlorë? S'kemi gjë tjetër për të bërë përveç se të hymë brenda lagjeve, se akset kryesore janë bërë. Do bëhet dhe sheshi flamurit, edhe faktikisht akset kryesore janë bërë. Tani janë bloqet. Dhe aktualisht ne kemi filluar të hymë brenda lagjeve, në një pjesë me riparime, ka bërë bashkia jo pak me thënë drejtën, por ato projekte që ne kemi tani në kantier, edhe në Çole, edhe në Kume, janë projekte faktikisht brenda lagjesh. Tani, unë e kuptoj që një lagje e brendshme më e vjetër, po themi, mund t'jenë pak të inatosur, por duhet ta kuptojnë që zgjedhja për të bërë këto lagje është sepse këto lagje ishin më keq se të tjera. Pra, nuk po them që të tjerat janë mirë, po po them që këto ishin qamet. Kumja ishte një qamet, e lënë e diskriminuar, faktikisht. Dhe un kam përshtypjen që ka pas edhe një kështu një lloj qasje i çik si ta them në vite ndaj Kumes, se aty janë të ardhur, aty janë çam,
E kundërshton këto muhabetet e pa thëna, po që janë. Ndërkohë që ne do të investojmë aty pikërisht dhe për këtë arsye. Dhe për këtë arsye, të ardhur, pa ata i kanë fëmijë tani që janë bërë 20 vjeç, nga 30 vjeç. Faktikisht. Pa llogaritur pjesën e çamve që këtu i pjesë vlonjave quhen të ardhur, pa ata kanë. Kështu që ne aty po bëjmë investim që do të jetë, siç thash, një shembull. Dhe do vazhdojmë me këtë punë kemi. Pra kanalizimet, ujësjellësi, bloqet e brendshme janë tani vazhdimi i punës për Vlorën, sepse pjesa tjetër është e financuar dhe po investohet. Gjithë aksi i Orikumit po investohet. Gjithë shëtitoria që vazhdon në format të ndryshme, sigurisht, deri në Orikum po investohet. Kemi edhe një tjetër investim të madh për të bërë, që është replikimi i lungomarës në Orikum, në zonën brenda, dhe krau këtej i sodës, këto dyja. Kurse pjesa tjetër është gjithë rritja e cilësie në përlagje, sepse unë jam i bindur 100% që turizmi do futet në përlagje. Sepse, si që ndodh me të gjitha këto raritete, se nuk është i qytet Vlora i madh, po s'është dhe aq i madh, është i qytet i vogël Vlora për atë fluks turistik që do përballoj. Dhe turizmi do të futet në përlagje, në për apartamente, do vinë turistët për të marrë me qira, apartamente, dhoma, dhe kjo do të sjellë shumë të ardhurë për gjithë. Shumë më shumë se që kanë sot, pa diskutim. Shtypni mikrofonin. Përshëndetje, quhem Olsen Sherifaj, jam përfaqësues i zyrës turistike Service for Tourism në Lungomare në Vlorë, dhe jam i fokusuar 100% në shërbime turistike që shiten në mënyrë teknologjike. Në një channel manager ku kam të drejtë ekskluzive që u shpërndaj hoteleve, bazohemi për të shitur paketa turistike. Dua të arrit tek projekti i portit turistik dhe aeroportit të Vlorës. Ju e shpjeguat pak më parë dhe ju përgëzoj për idetë e qarta që keni, dhe unë jam një nga ata që nuk e braktis vendin tim, po marr kredi pas kredi që të vazhdoj të investoj në fushën e turizmit, sepse mendoj që jemi një fëmijë i vogël në turizmin që na pret. Po ajo që nuk kam të qartë është kur fillon dhe kur mbaron, nëse ka një afat që duhet respektuar nga ju për ndërtimin e këtij porti dhe këtij aeroporti që janë portat më të mëdha të turizmit për Vlorën. Tani po më vure prapë të them kur fillon aeroporti, do më djersisësh tani. Sepse e thash kur fillon, e dola huq, u hap gara ndërkombëtare, kishte një numër të mirë kompanish, ishin rreth 6-7 kompani të mëdha që kishin interes konkret, se ishin të tjera që pystin, po 6-7, ra Covidi, dhe Covidi ti besoj, duke që një fushës e di shumë mirë, goditi në mënyrë skandaloze gjithçka, por nga më keq goditi industrinë aeroportuale. Do me thë, dhe Bashkimi Evropian nxori atë rregullin që parat e kompanive, dhe pastaj ky rregull u bë për Amerikën, e të gjithë e bën, parat e kompanive që jepen për suport për nga bankat nuk mund të investohen jashtë. Kompanit nuk mund të merrin më kreditin për banka për investime të reja, plus frika për të investuar në të reja kur s'di çfarë do ndodhte. Qëndroi e pezulluar gara, nuk e di sa muaj, uri hap prap, pati një tjetër pezullim, ndalim, më në fund kemi dy pjesëmarrës në garë, po bëhet vlerësimi i fundit, do shpallet fitusi kur të bëhet vlerësimi, do duhet teorikisht
ligji më duket se ka, sa e ka për lidhje kontratës? Një muaj? 30 ditë është negocim i kontratës, firmoset kontrata, pastaj, pas firmoset kontratës do duhet një muaj mobilizim kantieri e tjere, do më thënë, nëse gjithçka shkon mirë, dhe shkon si pas këti parashikimi që bazohet në procedurë, unë mendoj që aeroporti i Vlorës do të filloj, le të themi, për të qënë brënda, do tjetë në kantier në qershor, për të qënë brënda. Mund tjetë më rëpara, mirë se të vi, po në qershor. Porti turistik dhe porti tjetër janë shumë afër, Në është qështje, le të themi, 2 muaj shdoja, unë mendoj që në maj janë në kantier, në rastin më tolerant, mund t'jene më përpara. Po të gjitha këto janë me mund, sepse ka procese negocimi e tjetje, mund t'ket një negociat që të dështoj. Ndështo negociata nuk më rëzhvesh me partneri, ne patëm një negociat, ne patëm një histori të pafundme për rrugën Milot Baldren, na u hodhën këta leskot e Tiranës, se iso janë këta, edhe filluan me është kopsitur, do e marri kompania filane, e morën dhe kompanina në zorë në për portale e bënë cop, faktikisht, negociata dështoj, sepse ne nuk i pranuam kushtet që donë të kompania, edhe ne thamë do filloj, nuk filloj, po ne nuk mund të fillonim duke dëmtuar interesin publik, me kushte që sishin të favorshme për shtetit shqiptar si pas tesh. Shqy që është dhe ky komponent. Por nëse nuk do ketë të tila, do fillojnë, besoj brënda qershorit, do jemi në kantier, edhe kur t'jemi në kantier në aeroportin e Vlorës, shpresoj që të më mbani që mos marë gjop për shkeljet regullave të Covidit, ishala do keni kur regullat, se aty vërtet do isha shumë i të nduar të shkelja regullin edhe tiftoja të gjithë, e të thoja, ja ku e keni tani, fjalet mbrapsht gjithë, se nuk keni lënë gjë pa më thënë për atë aeroport. Po, Vladimir, po vetëm shtypeni vetat, mos më bëni mua si gramozin, se u zita bëj këtë punë. Po, Ameti më duke se shtypi. Po, përshëndetje dhe ju falënderoj për këtë takim që organizuat ju, Vlorën e ndryshuat. E ndryshuat në mënyrë të tilë sa në një njëri që vonohet një vit pardën në Vlorë, rrezik se ngatronë edhe shpinë tia. Kota, që është një qendër qytete, shtëpit kanë vajtur nga 4 milion, 10 milion. Diku tutje të kurej gjormit, toka, që ishte 2 milion lek vjetra, tani nuk e vend do të asë për 8 milion. Para 2 muaj shumë bëra rrugën nga Babica dhe në Kuqë. Është një mrekullie e vërtet, që i kanë ndryshuar pamjen dhe kanë gjallu shpresën në drumin e Vlorës. Unë e para njerë, po të më pyesje për dëshiren, vetëm për dëshiren, nëse do zhvishesha nga çdo gjë tjetër dhe do nisesha thjesht nga dëshira në mënyrë egoiste, them drejtën, do kisha dashur që të kthehesha në shtëpi mbas kaq vitesh, në kuptimin më të mirë të fjalës, sepse po rritet djali i vogël dhe unë e gjej në gjumë, e lën gjumë në pjesën më të madhe të kohës. Por kjo është pjesa më, domethënë pjesa e izoluar nga gjithë gjëja tjetër. Këtu jer është një gjë tjetër që është shumë më e fortë dhe më e madhe se kjo dëshirë, po themi, që është
pasioni dhe detyrimi që janë bashkë. Pasioni kësaj pune dhe detyrimi. Për ta quar deri në fund misionin dhe për t'i quar deri në fund betejat që nuk mbarojnë kurrë në fakt, po deri në fund në sensin e vendosjes së pikave mbi i në raport me ç'a ka marrë unë përsipër me ç'a kemi marrë ne përsipër, se kjo është sfida e këtij leadershipi. Dhe kur them leadershipi, s'flas vetëm për veten time, flas për Damianin, tjetrin, tjetrin, domun janë një grup njerëzish që kanë ardhur bashkë, kemi marrë përsipër diçka. Dhe pastaj këta janë më të ri, këta do vazhdojnë betejat tjera, do bëjnë dhe ca beteja me njëri tjetrin, që i kanë lënë më njanë për momentin, se unë jam më i gjatë se këta. Dhe thënë kjo, ka dhe një gjë tjetër. Unë nuk e them se duhet thënë, unë e besoj. E besoj njësoj si dritën që shof këtu, që ky vend, ashtu si kundër sot, ka vendosur bazat për të shkuar në drejtim të dur dhe për t'i vënë ato pika mbi për ta mbyllur këtë fazë, se pastaj ka fazat tjera, po ashtu mund të kthehet sa hapen mbyllësit mbrapa. Dhe ata cilët kërkojnë ta rimarin në dorë këtë vënd, e kthejnë mbrapa si që juve nuk ja opret mëndja. Nëse ka vlonjat, jemi një vlorë, këtu përflasim për vlorë, që i gjenjen mëndja, që me ata mund të shikoj çka ka parë këto vite, i them je jo 99, 100% gabim. Me ata do shikosh çka ke parë përpara këtyre viteve. Përsëri braktisjen dhe lënien e Vlorës në arrest. Për ato arsye që thash. Për ato arsye që thash. Por kjo është pjesa më pak motivuese për mua. Pjesa më motivuese për mua është që unë e shoh shumë qartë që ku duhet të shkojmë dhe jam shumë i bindur që dim se si të shkojmë atje. Duhet vetëm durim i madh, duhet vetëm angazhim i madh, duhet vetëm forcë. Na hyrin mes tërmeti, askush nuk e mendonte atë natë apo të nesmen, apo mbas një jave, apo mbas dy jave, mbas tre javësh, ju kujtohet kur thoshin po ku do i gjesh ti lekët. Dhe faktikisht sot ne po e rimëkëmbim ditë për ditë gjithat bashkësi që janë, nuk janë 1000, 2000, 3000. Janë mira e mira familje që e humbën çatin brenda 5 sekondash. Po kështu do bëjmë edhe me vaksinimin. Sot duket sikur, po ju them që nuk diskutohet që ne do bëjmë vaksinimin jo më vonë se shumica e shteteve europiane. Shumica, nuk po them gjithë, po shumica e shteteve europiane. Do ta bëjmë, pa diskutim. Dhe për të ardhur te tema e rrugës. Rruga e Lumit Vlorës sot ju duket një lehtësi e madhe atyre që jetojnë në atë zonë dhe atyre që janë nga ajo zonë. Sot. Por rruga e Lumit Vlorës nuk është thjesht një infrastrukturë shumë më mirë se ajo që ishte atje, që ishte një tmerr. Rruga e Lumit Vlorës është një rrugë që do hapi një perspektivë zhvillimi komplet tjetër për gjithë atë zonë. Unë jam i bindur që shumë shpejt në disa vite në rrugën e Lumit Vlorës nuk do kalohet thjesht për të shkuar matan, po do shkohet për të ndaluar. Për të ndaluar ku? Për të ndaluar në për agroturizma që do ndërtohen atje, pa diskutim fare. Por rruga e Lumit Vlorës do stimuloj prodhimin atje, sepse me atë akses
poshtë në breg dhe këtej, mundësia për të nxjerë prodhimin pa thyer brinjët edhe pa kostot e tmerrshme që ishin deri për para, është reale. Dhe e treta, rruga e Lumit Vlorës është pjesë e një infrastrukture që të çon, që të çon me shpejtësi të madhe në lidhje me Labirin lart dhe të nxjerrë Matan, pra bëhet një zonë e tërë që nga Saranda me tunelin e rrugën e Kardiqit këtej në Vlorë, andej në Gjirokastër, duke prekur dhe Përmetin, pastaj dhe Korçën, që bëhet e aksesueshme me shpejtësi dhe pa u thyer brinjësh, por duke kaluar nëpër peizazhe super piktoreske, një zonë e tërë me diversitet madh. Kështu që do të jetë një vlerë shtuar për turizmin, si do jeti paketë e re për këta që çunat që merren këtu me turizëm, që të ofrohet që ti shkon, je në det poshtë në Imar, je në Qeparo, je në Bosh, në det për 45 minuta, je lart në Nivic, në Labri, në Fresk, ku edhe në ngusht duhet kesh batanie. Dhe kur mendoj që ka pasur në terrorin atyre rrugëve dhe atyre shtigjeve turist të huaj që kanë vajt në para ato male, po i them që do jetë një gjë krejt tjetër. Kështu që unë një gjë dua ta veçoj nga fjala jote, Ahmet, që ti the me atë rrugë do mundin varfrin, dhe është absolutisht e vërtet. Unë mendoj që është koha për ata që kanë emigruar, jo që të kthehen, se kthehen nuk kthehen është vendimi tyre, por që ti investojnë kursimet atje. Me investimin e kursimeve në një shtëpi të gjyshit atje, për një agroturizëm, baste nuk vëhun se bastet i kemi të ndaluar këtu me ligj, po fitohet më shumë në vit se sa nga puna që një emigrant bën aty ku është, nëse kjo punë është i punës zakonshme. Po flas për punëra, po flas për punë. Një emigrant që jeton me punë të zakonshme, po të investoj kursimet në agroturizëm në Shqipëri, ku do ku tjetë, po sidomos tani po flasim për zonën e Lumit Vlorës, unë i kam borç në qofë se nuk nxjerr fitime më shumë se sa nga puna që ropatet atje. Dhe si duke bërë një duke thjesht bërë restaurimin e shtëpisë, duke vënë atje dy kushërinj e dy shok që ta menaxhojnë, dhe keni për ta parë që dhe ajo ka dhe potencial tjetër, që ajo nuk do jetë vetëm verë. Kjo është pjesa tjetër e bukur. Ajo nuk është një zonë që do funksionoj vetëm në verë. Ajo do funksionoj edhe ndimër. Se ajo është zonë që ka o gjakun, ka dhe qëngjin. Nuk ka vetëm gjelbrimin edhe dritën gjatë verës. Pastaj ato këngët ato i dini vetë ju që janë pjesë e menusë, dhe aty pasaj është shkatrim kompleti i turistit. Shkatrim në kuptimin e mirë të fjallës. Mirë, unë ju falenderoj shumë të gjithve për pranin, për kontributin. Natyrisht, do kishte qënë edhe më mirë si kur kishin pas mundësit gjithë, po ju e dini që unë e kam zakon që flasë shkurt, kështu që përgjigje dhe mija ishin shumë shkurtra, edhe nuk ju dha mundësia të gjithve, me siguri do kemi mundësit tjera. Por përgjithsisht kjo është gjëja. Vlora nuk ka si arsye të mendohet. Ka shumë arsye të pa kënaqur. Ka shumë arsye të pa kënaqur. Vlora gjithë Shqipëria. Por nuk ka si arsye të mendohet, sepse kërkimi i kënaqësisë dhe ulja e pakënaqësisë kalon vetëm nga kjo rrugë. Që të vazhdojmë për para punën. Vazhdojmë betejat dhe t'i vëmë mbi të gjitha ato pika që kemi marë përsi për të vëmë, pastaj fazat e tjera të zhvillimit i takojnë gjeneratorëve të tjera. Shumë faleminderit.